Kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka zhvilluar një takim me disa nga banorët e pallateve të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntor 2019 në zonën e plazhit, të cilët thanë se prej 14 muajsh nuk kanë marrë asnjë konfirmim nga bashkia nëse banesat e tyre janë të banueshme. Për këtë arsye, banorët kërkojnë që autoriteti vendor të sjellë ekspertët për të rivlerësuar gjendjen. Sipas tyre, grupi ekspertë francezë, të cilët inspektuan pallatin më një herë pas tërmetit të vitit 2019, konstatuan se ndërtesa ishte e dëmtuar. Na kanë marrë me rrena, na kanë marrë me premtime bëshe. Kanë ardhur ekspertë francezë ose si një fore, kanë thënë pallati është i pabanueshëm. Shifnja vet, qoftë në këtë pallat banon kryeministri apo dikush tjetër që na ka dhënë 5 milion lekë që rregullon gjizmen e banjës, edhe unë jam dakord, por kjo duket me si. Ne kërkojmë të vinë ekspertë. Në hapin garanci që në këtë pallat ta vej kokën një stik të mama, jetohet, banohet, banohet. Pas ta 26 në ndorin prap u dëmtovën komplet ato që ishën dëmtuar uran të gjitha në tokë. Prap si mas kontrolit që erdhen bën inxinjerat që ishën ato. Thanë që pallat është i pa banushëm. Kam vajtë kush disa herë pas ta në bashkin komun, do vim. Dhe në sot e kësaj dite nuk ka ardhur njëri që të shikoj. Kam jetë të tërë që kam punuar. Duhet të ndërhyj shteti, se shteti është i fuqishëm, ne nuk jemi të fuqishëm. Dhe të na japi garanci që ky pallat ka garanci që ne të jetojmë, të vazhdojmë jetën këtu? Ka bërë ndonjë kontroll të kolonave? Ka në siguri kolonat? Baza ka siguri që do jetojnë këta familjar? Apo do na zënë si miun çark atje, prapë kur të bjerë një tërmet? Vjenë bën disa punime, unë nuk jam ndërtues. Unë shofë që edhe unë që si jam ndërtus, shofë që shumë mangësina edhe këto punime që përbëjnë. Përbëjnë ca punime këshu sa për syë e faqe, sa për të kalu radhën, se që do bëhet me njerëzit, as i dhe garancije jetesë në këtë palat. Po tërmeti i nëntorit, si që shikoni, në i holi të gjitha muret jashtë, absolutisht nuk ka arë njeri që të shikoj, as ka ardhur të bodrumi ku janë kolonat, as ka ardhur të shofi këtë masakër që është bërë. I kërkoj kryeministrit dhe kushdo që është mbas atij, të vi këtu dhe ta marri seriozisht. Nuk do kaloj kjo situatë kështu siç është. Të gjithë kemi punuar me djeshtë për ta marrë këtë shtëpi. Dhe për një vit jemi jashtë. Asnjëri nuk ka ardhur, gënjeshtra dhe vetëm gënjeshtra. Ne nuk mund të jetojmë këtu. Ne e psuam nga tërmeti i parë, paguam nga 5 milion lekë, rregulluam. Kjo shtëpi do 50 milion. Nuk kemi mure, nuk kemi se ku të rrim. Nga në ti, kreu i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, pasi dëgjoi shqetësimet e banorëve, rikujtoi se qeverisë shqiptare janë dhënë mbi 1 miliard euro nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për rindërtimin nga tërmeti. Pra kjo është drama. E jo vetëm këtyre banorëve që jetojnë këtu. Për të gjithë banorëve dhe qytetarëve të Durrësit që jetojnë pallate DS4, DS3 e pallate shumë të dëmtuara. Kush është historia që banorët e thanë diku të përlotur? E diku me dhimbje të madhe. Ra tërmeti 26 nëntorit. Ditë më mbrapa, erdi kompania ekipi ekspertëve francez, ekipet e shpëtimit, dhe i vunë shiritin e kuq. Që tregon që pallati ka dëmtime serioze. Në qershor, basi bashkia alabakve, jo me ekspert, po me alabak, e nxori pallatin DS3. Banorët e alarmuar, në 10 qershor të vitit kaluar, janë 10 familje këtu që kanë firmosur, e kanë protokolluar, kanë dorëzuar një dokument zyrtar në bashki. Në mënyrën më normale të mundshme, i thonë jemi të shqetësuar, pallati ka dëmtime shumë të mëdha se DS3, kërkojnë gjën më normale që mund t'i kërkojë një qytetar një shteti, të vi ekipi i ri ekspertimit. Kërkesa është dokumentuar, nga qershori jemi në janar, kanë kaluar 7 muaj dhe askush nuk i ka parë me sy, nuk i ka kthyer përgjigje. Këta kërkojnë gjën më normale, të ri ekspertohet, janë dhënë 1 miliard euro nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këtij vendi për tërmetin, të ri ekspertohet, nëse mendojnë që i rregullojnë me 5 milion lekë vjetra këto shtëpi, le të rregullojnë, se banorët kanë kursimet e jetës e t'i japin sigurinë në këtë pallat jetohet apo nuk jetohet. Deri tani, bashkia që si vet kryeministri e ka quajtur, bashkia Alabakësh, i mori Alabakët dhe i emërojnë bashki, nuk ishte si të ndodhte ndryshe, se edhe qeverinë ka me Alabak. Këta njerëz në vojtje e din shumë mirë se çdo të thotë që qeveritarët e këtij vendi të darkojnë Dubai kur popullin e kanë në këtë gjendje. E darkojnë për të çitur portën e Durrësit, për të çitur portën e këtyre qytetarëve, që mbasi kanë 7 vite që e kanë masakruar, tani në ikje sipër banda kërkon edhe tashesë.